Mos e nxirr këngën se nuk kemi interes, ja si përgjigjet Armaldo komentit negativ. O jetë është projekti më i ri muzikori Armaldo Klojgjërit, i cili pas përfundimit të rrugëtimit të Big Brother VIP Albania është përkushtuar muzikës, por me sa duket edhe ka nga të persona që nuk janë fansat muzikës ti. Njëri për e tyre i thotë si projektin të mos e publikoj fare pasi nuk kanë interes. Mos u lut me nxjerr se s'kemi pik interes, si ka qenë komenti në postimin e Armaldës që mori një përgjigje. Faleminderit që më ndjek, të kujtoj se ke një foto profili të vogëlushe të mrekullueshme dhe nuk është mirë që me foton e saj të jenë të tilla projekte dhe të tilla komente. Suksese dhe ti me projektet e tua. Një koment të tillë vetëm Armaldo mund t'i përgjigjej me kaq kulturë.